nga musliman në katolik. Për hapjen e islamizmit në trujet shqiptare. Sultan Mehmeti II ishte edhe pushtuesi i Konstantinopolit. Feja besoj që është diçka personale dhe shpirtërore e secilit njerëj. Zhdukja e racës shqiptare nga faqja e Zotit. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Në vazhdim e ciklit të emisioneve kushtuar ekzistencës së Zotit në këtë podcast sonte të ftuar kam një musafir i cili është me profesion historian, por që ka vendosur që mënyrën e besimit në Zot ta ndroj pra, duke ndruar edhe fen e ti nga musliman në katolik. Fjala është për zotrin Belisar Jezerci, i cili vjen nga Ferizoji, dhe pos që ka ndruar fen, ka ndruar edhe emrin dhe mbiemrin, me qenë se është edhe autori disa librave nga historia, ku në ato libra pra mbon emrin Muhammed Shabani. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Pra në thash në hapje të misionit që me profesion jeni historian, jeni autori disa librave nga fusha e historisë dhe kryesisht keni shkruar pra për gjeopolitike në Ballkan. Dhe një moment vendoset që ta ndroni fen. Jo vetëm ju, por kove të fundit është bërë publike edhe një numër tjetër i qytetarëve nga Kosova, të cilet po konvertohen nga musliman në të krishter, duke bërë gjithashtu edhe publike, madje ndrimin e fes. Feja besoj që është diçka personale dhe shpirtërore e secilit njeri që ta mbaj pra për dëshiren e ti edhe formën se si ta besoj dhe ta adhuroj Zotin dhe ti ndjek mësimet e ti pra për mes librave fetar. Çfarë u shtyri juve që ta ndroni fen? E cekte dhe ju për nga profesioni jam historian. Ne gjatë studimeve kemi pas punë edhe me religionin. Dhe në thotë në historinë e popullit shqiptar pjesa e parë flitet edhe për hapjen e islamizmit në trujet shqiptare. Aty e kumbrejt se diçka që t'impunohet me dhunë nuk ka dhe vlerë. Shqiptarve ju impunum me dhunë islamizmin ka perandëria osmane. Ishte i vetmi mjet për me i gjunizu shqiptarët. Edhe qëllimi kryesor ka qenë zhdukja e racës shqiptare nga faqja e Zotit. Për arsye se pas hungarezve, në krye me Janush Hunjadin. Tane pas vdekjes Janush Hunjadit ishte i vetmi popli shqiptar në krye me strategun, diplomatin, me Gjergj Kaseotin Skënderbeun, i cili i shkaktoj disfata për 25 vite për andërisë otomane. Llogaritne, dy sultanët më të fuqishëm të asaj kohe, perandori Sultan Murati II edhe Sultan Mehmeti II, biri Sultan Murati II, i shaktoi Skënderbeu fatkesi këtyne dyve për asyse ishin pa poshtën. Sultan Mehmeti II ishte edhe pushtuesi i Konstantinopolit, mirë për nuk mundi me pushtuan asë njëherë krujen gjatë kohës Gjergj Kaseotit. Duhet përmenë se në vitin 1466 në rrethimin e dytë krujës. Pra përsesht duhet se në kryet një armate prej 200.000 luftarve jamësjo krujës. U gjunizu para mbrojtjes së Gjergj Kaseotit Skënderbeut. Duke u këthy nga i nati për në Stambol, rrëth luginës e lumit Shkumbin, afër Elbasanit, ka qenë një qytet Kidhna. Ato ishin të bu mbi 30.000 qytetarë shqiptarë, më ustrehu. Mirë po nuk patim shirë ndaj askujt. Gra, fmi, pleq i masakraj në të thirin Allahu Akbar. Ky sultan i pashpirt nuk kreu vetëm një gjenocid ndaj popullit shqiptarë. Ky edhe që ku e kemi në vëbërdën, artanën. Me një qershor të vitit 1445, i drejtohet udhëhecit të mbrojtjes së Artanës Lesh Spanit, se nëse
dërzoj, pas 40 dite luftimesh, juve do t'ju falet jeta edhe luftarë, me armë që ose dërzoj. I beson, më panin shpejt që janë ta, i besohet, edhe i masakron të gjithë. Mbi 700 femna, matë bukurat, se në vëbërta ishte qytetit uja kërësore dhe maj modin nga dishun në Balkanik. 700 femna ja dhuron e provërve ushtarak, tjertë, gratë, vajzat e reja, fëmin i dërgon në tregjet e Aziz Vogël edhe i shetë si sklavar. Po, zotë Jezirë, se ta largëm dështa, po, kështu, ta lëm pak fen onash, me që pra jeni historian edhe po flisni për pushtimin e Perandorisë Osmane në trojet shqiptare. Fatkesisht, trojet shqiptare edhe shqiptarët edhe para Perandorisë Osmane kanë qenë në sundime të vendeve të tjera. Pra kemi qenë në sundimin e Perandorisë Bizantine, pastaj Perandorisë Romake, dhe pastaj Osmane, Jugoslave, e diri tek shlirimi i Kosovës, pra përfundimisht në vitin 1999. Pra, pa marë parasysh se cili pushtus, i cili ka ardhë në troje shqiptare, ka ardhë përmes luftes, përmes gjenocidit, ka bërë masakrat e ndryshme. Pra nuk mund themi që vetëm Perandoria Osmane i ka bërë këto masakra, por ka bërë gjenocid edhe Perandoria Romake, ma dje thuj që ka qenë shumë e pa më shërshme në troje shqiptare. Dhe gjë, zunë, unë jo rasisht jam ti përmen masakrat e Perandorisë Osmane ndaj shqiptarëve, sepse lidhen drejt për drejt me religionin që i imponoj. Oshë e vërtet, në për trojet shqiptare, po dhe të gadishulli balkanik, kanë depërtu loj pushtupsi, vëgjë mojë e mendje dhe të lishikusit. Pushtupsi ma të pushtë dhe ma barbar, ma faqezi, se Osmanët edhe Slavët e kam fjallin për sërbet, nuk ka pasën këto troje. Unë jem të përmenë se ka klerik, njërisht, Shqipfols, ata janë shqiptarë, po pjo thamë Shqipfols, të cilët i arsituin këto masakrat Perandorisë Osmane, duke e qujtë Perandorinë Osmane dhe shliruse të tokave shqiptare. Kjo është tem tjetër, pra, kjo është tem tjetër, sepse gjithë kush i cili ka qenë pushtus në një vend, pra, nuk mund të quhet shlirus, pra, përderisaj në një vend tjetër. Por nuk po e ndërlidhi me fenë këtë ras, po flasim për shtetet të cilat kanë pushtuar toka të huaja, si që është ndërto edhe Perandoria Osmane. Jo, nuk mund të atë i kalojmë na rolin e fes, ndikimin të qytetarët shqiptarë. Nuk o me përka funksionin njëri pa autoritet në emë tërnava, në kryet bashkësis islame. Me 25 qeshorë, 2015, në këj haptas, në emën të bashkësis islamet Kosovës, që thuhet ofër 90% janë shqiptarë musliman, deklaran se Sultan Murati i parë në kryet Perandorisë Otomane o shqiru si tokave shqiptare. Nuk të thonë një personi, një shoqate gjotarëve atë plumagjive, po është njëri me që flet në emën të forcës, në emën të imponimit. I njëti është edhe kë Shefqet Krasniqi. Në rrasë se është shliruse, që së është e vërtet, Perandoria Osmane, shliruse e tokave shqiptare, shtruhet pyetja. Koalicioni anti-Osman, të cilin e përbënin shumica e feudalve shqiptarë, shumica dhe koalicionit ishte shqiptare, shumë e arsyshme sepse beteja zhvillojnë trullin e Dardanisë. Atëherë, për kanë luftoj këj koalicion, për kujtë e shliroj Perandoria Osmane e poplin shqiptar, i kishtë në sundimtarët e vetë poplin shqiptar, nuk ishtë në sundimin e askujt, atëherë vetë vetë ju, shtruat pyutja po Skanderbeu, për 25 vite, kundra kujtë luftoj? Pa. Luftoj kundra Perandoria Osmane, për 25 vite, ajë nuk ka qenë, pas ka qenë i damë shumë për poplin e vetë, po lidhja shqiptare për Izrenit, luftoj kundra kujtë?
Pra, pa ashtu edhe shpallja pa parësi Shqipëris. Po, po. Thuhet që pra në disa teori nga fusha historisë që kanë qenë disa prej familjeve feudale shqiptare në atë kohë, principatave që i kanë ftu vetë perandorinë osmane për shkak të rënjes së perandorisë bizantine në atë kohë dhe humbjes humbjeve të mëdha që i kanë pas në sferën e tregtisë. Jo, dëgjoj. Një gabim e ka bo familja Thopiaj. Karl Thopia ka ftuën, o e vërtet, ka viti 1355, duket, i sigur nuk jam, ka ftuën një pasha turk, ka edhe në pasha më duket thirët, edhe betia u zhvillu në Sabër, në Shqipëri një gore, në mes forcave të Karl Thopis dhe Balshave. Edhe Balsha ka gjetë vdekjen në këtë betejë. Karl Thopia ka po gabimin që ka bo, po ishte von, sepse veç ju hapën dyrt për Andrisë Osmane për me depërtuën trojet shqiptarë. Oshtë rasti vetëm. Po, kur thuhet që tani së voni, pra, jo në historiografin ton që e njohim ne që vendi ku është mbajtur lidhja Prizrenit që e përmendet edhe vetë, në fakt realiteti ka qenë një xhami. Është mbajt në një xhami, po, në Prizren. O, e vërtet, në fillim, lidhja shqiptare e Prizrenit ka pas thuja karakter islamik, sepse ka qenë dikimi i pashalarëve për edhe i sultanit për Andrisë Otomane. Zyrtarisht është quajtur Xhemijeti i Tilatje Islamje, këshilli i muslimanëve të vërtet, që i kishte interesat e veta për Andrisë Otomane, që shqiptarët merren me mbrojtjen e jo vetëm trojve shqiptare, por çak edhe me mbrojtjen e Bosnjës e Hercegovinës edhe disa pjesë të Bullgarisë. Mirë, po më vonë në fillim kryet lidhje shqiptare të Prizrenit ka qenë Ilias Pashë Dibra. Pastaj ka fillu me depërtu rryma kombëtare, atë dhe dashte, që më interesu edhe më kujdesu vetëm për popullin shqiptar, për trojet shqiptare. Edhe në kryet të lidhjes tani vjen Omer Prizreni, apo Ymer Prizreni, e cila në kohën e Ymer Prizrenit lidhja shqiptare Prizrenit i tregoj mbar opinionit të asaj kohë, se Shqipëria ka zot dhe ka kusht i del zot trojeve shqiptare. Pas, për pas këti bore, do më thotë, Ymer Prizrenit, ishte Abdyl Frashaj, ishte Suleman Vokshi, ishte Mit Sokoli, edhe disa hera edhe patriot shqiptarë. Karakteri qlimtar i kësaj bete fillon me 26 gusht vitit 1878, kur në Prizren vjen Mehmet Ali Pasha, në thot i dërguar special i sultanit, me agjitantin e vet Sokrat Argjeridhi. Edhe me 26 gusht Ramadan Zaskoku në Lumjan, i cili ishte rrit në pshatin Zaskok të Ferizajt, aj e merë për Sipri vrasjen e telegrafisti turk, edhe e ekzekuton. Pastaj, ky pasha turk fton antarët e lidhës Prizrenit t'i bindë se duhet mu respektu vullneti i fuqive të mëdha edhe i sultanit, se i sultanit ju dënë ju shumë, por duhet me ndëgju mi dhe dhuru teritore malit zi, plav, gusi, hot, grut, etë tjerë. Nuk i bindë ky pasha as Suleman Vokshin, as të tjerët pjesëmarrës lidhës shqiptare të Prizrenit. Ka pas përkroje për Abdullah Poshdrenit, edhe janë zhvillu luftime në konakën e Ali Pash, Abdullah Poshdrenit. Numërit vrameve ka shku dhej 1000. Edhe interesant, këtu kanë qenë pëmdukët, Mulla Osman Musliu, edhe kë një ishtë deputet të Gzim Kelmendi, të cilët munduën me arsituën se lidhja Prizrenit ka qenë një lidhje për turke edhe ka zhvillu edhe në koordinim me sultanin turk. Oshtë, ta shumë e do të me full realitetin, ndërsa oshtë edhe një lëshim
prej jush këtu edhe prej studio tjera që për gjarje kaq me rëndësi me ftuën njerëz naiv të cilët lidhje nuk kanë me histori. Unë për thamë për 100 vjetojnë në lidhje shqiptare të Prizrenit me 1978 është majtë simpozium shkencëor në Prishtinë ku kanë marrë pjesë për afërsisht 150-160 historian edhe punëtorë të shkencëtorë. Mbi 1400 faqe janë material për lidhjen shqiptare të Prizrenit. O shumë keq me thonën ky farhoxha i Drenicës që se sheh vetë vetën që s'ka lidhje me histori e thotë na im prashë ju ka tek edhe ka shkru bakti e bujqi edhe s'ka ku farblerë. Pa, këtër për shkjo? Zoti Jezirci, pra, ndrimi i fes në natyrisht që nuk do në diskutime as gjykim edhe temen po orientojme edhe në aspektin e historisë për shkak të profesionit tuaj. Me qenë se është bërë mediatike ndrimi i fes edhe nga ju po ditëve të fundit edhe nga disa personat e tjerë, pra ndaj është hapur edhe ky debat në shoqërinë kosovare, disa për tëri janë thiru në atë që është feja e të parëve tonë. Pra po kthehen tek rënjet e religionit shqiptar, por që në fakt ju e dini pra dhe më mirë që rënjt e fesë tek vendi jonë, tek shqiptaret, fillojnë nga ilirët pra të cilet kanë qenë pagan dhe që kanë besu në shumë zotra, e pastaj edhe në fin ortodokse dhe krishtere, kur është ndarë. Pra, katolike, në fillim, se kisha ushtrujt katolike. Katolike, po. O, dhe jo ortodokse. Dhe pastaj edhe ortodokse. Ma vonë, 1054 po. Janë ndarë, onë kisha në dy drejtimin. Po. Kjo e lindore, pra përsesht ka dominu kë ortodoksizmi, ndërsa në përëndimore katolicizmi. Dhe në fund, pra, është feja islame, cila është përhapur edhe me ardhin e vetë perandorisë osmane që përmendet edhe në fillim të emisionit. Si shini ju këtë ndërlidhje të religionit dhe profes, si dhe shqiptarëve? Në gjë, krishtelizmi, në Gadishullin Balkanik, edhe në Trojet, shqiptare ka depërtu që në shekullin e parë të Eresun. Edhe vetë Shën Pali deklaron se krishtinizmi u prap deri në Iliri. Në Iliri, mund të them se krishtinizmi është autokton. Pse? Si është përhapur krishtinizmi në Iliri? Është përhapur në premjet misionarëve katolikë edhe në Dardani. Në fillim të krishterët janë ndjek nga perandoria osmane. Prandaj para disa dite ke edhe një debat duke në Klan ku mori pjesë edhe një Arbër Gashi edhe një historian Azren Bjemin Jarova, edhe ka pas polemika se si pas këti historioni Azdeni, krishtinizmi, katolicizmi e krishtinizmi pra është përhap në Dardani për mes perandorisë romake. Kjo nuk që ndërën fare. Bile perandoria romake në fillim i ka ndjek të krishterët, i ka vra, i ka ekzekutu, i ka masakruen. Mirë po, në vitin 313, të erës sonë, të epokës sonë, perandori Konstantini i Madh, i lindu në Naisus, Nish, ai e jep ediktin e Milanus. Në bas të ediktit Milanus, lirohen të krishterët, edhe bëhet fe zotare krishtinizmi. Kë nona e perandorit është thirë Helena. Helena pra e lutë, se ishte pagan Konstantini Madh, që me i liru të krishterët, se dhe ëma ishte frekuentu se krishterë ilegale. Pra boni punë të madhe, do të me ditë të gjithë, që është shqiptare, i pari Konstantini Madh, i cili e përhapi krishtinizmin në njërë zërtare në tërë perandorin e asojkove perandorin romake. Prandaj kjo Evropë e krishter do të mjë falendruën në Dardanëme, krye me Konstantinin e Madh. Mirë po, ne nuk imi njës që e respektojmë të unin, ma te për i besojmë të ashtu qujtëve profetë
të Afrikës edhe të Azis, se sa njerëzve tanë. Se qëfar vlere ka Konstantini Madhë? Për ju të gojë që Serbia mbi 100 milion ka paguën për me bo një film me paracit në Konstantinin e Madhë, kinë se o Sërbë, se ka lindë në, në Nishë. Mm. Mirë po kur ka egzistu, kur ka lindë krishtenizmi, edhe kur ka egzistu Konstantinin e Madhë, Sërbët edhe Slavët e tjerë nuk e kanë ditë ku është gadishulli Balkanek. Është një distancë. Pej, para përsesht 400 vjetë i ndonë Konstantinin e Madhë pej ardhjes sërbëve në gadishullin Balkanik. Ne nuk ja dim thash vlerën njerëzve tonë. Po. Po ashtu, na jemi me fatë se në perandorin Bizantine, perandori maj fuqeshëm, po ashtu ka qenë Dardan, Justinian i Madhë. Justinian i Madhë përveç kontributi tjetër që ka dhënë për mbar njerëzimin. Ai mbi 70 fortifikata i ka ndërtu në territorin e Dardanis për më mbrojt prej sulmeve të popujve barbarë, sidomos prej avarëve edhe slavëve. Ndoshta, kjo është mendimi jemi, po besoj edhe që lumë, që Zoti Njo edhe Justinian i Madhë ka ra, pra kontributi ti që ne sot jemi këto dhe flasëm Shqip. Sa? Për arsye se në çdo pjesë tjetër të gadishullit balkanik kanë depërtu slavët, kanë shkatru në Dardanik, o zhvillu jeta normale. Mm-hmm. Këtu shihet kontributi ndoshta, është biri maj modhi i Dardanis prej se ekziston Dardania që nga shekulli 4 si shtet para jërësune dhe në ditë dhe sudit. Këto të vërteta dhe fakte historike, natyrisht që koha do t'i zbuloj edhe në të ardhmen, sepse fatkeqësisht, pra se cila perandori e cila ka sundu këtu, ka bo domet e veta, edhe për këtyre pra njëjtë edhe perandoria romake ku thuhet që ka marrë edhe shumë histori të shqiptarve me veti, pra ka shkatru historinë e shqiptarve duke përvecuar më pastaj edhe për veti atje, pra qofshin fakte të ndryshme historike apo civilizimin e madh në të cilën natë kopra e kanë pasur shqiptarët. Kjo besoj që ndoshta me kohë, sepse veç kanë filluar edhe studiues që janë edhe me priorje shqiptare, siç është edhe Giuseppe Catapano, pasaj ka disa historianë të tjerë të cilët po gjurmojnë dhe po sjellin të vërteta historike për historinë shqiptarëve. Edhe unë personalisht do doja gjithmonë që ta ndoja pra politikën nga feja. Natyrisht që ka pas ndikim kjo pra feja tek politika, tek popullion fatmirësisht në fund pra kur i kishte edhe momentet kritike të saj, siç ishte mbijetesa e kumbit shqiptar vitet e 90-ta edhe që kulmoi me 99-ën pra me shlirimin në Kosovës, edhe pse ishim me shumicë muslimane në Kosovë, nuk e patëm fatin si kurse në Bosnjë pra që ndodhen masakrat e ndryshme, pa marë parasysh pra edhe pse ishim shumicë muslimane, NATO ja intervenoj dhe Kosova është sot ku është falë bashkëpunimit me shtetet mike që i ka për rreth. Por tek feja, e thash edhe në pyetjen e më parshme pra rënjet e religionit shqiptar janë pagane apo qëfare, në qofë se do duhej ne të ktheheshim tek rënjet tona. Muj me deklaru lirisht se pas luftës vitit 1998-99 në Kosovë kanë depërtu rrymat të ndryshme, fraksionet ndryshme, të cilat edhe pse ishte religion islam, para lufte me gjithat ka pas një loj harmonie mes religionem në Kosovë. Mirë për dëpërtun forca ekstremiste, të financura, tjenit bindun nga qarqet ma reakcionare shqiptare, antishqiptare, nga qarqet ma reakcionare antishqiptare, nga armisht tradicional këti popli, nga Serbia, Rusia, Turqia, Irani, Iraku, Arabia Saudite e të tjera. Është tendencë, haptas, shijet që çdo gjë
që janë shqiptare, kombëtare, sulmuohet nga bashkësia islame e Kosovës, edhe nga eksponent tjerë, edhe nga disa të ashtu quajtur profesor të Universitetit Hasan Prishtina këtu Prishtinë. Si është e mundur të thuhet konkretisht Milazim Krasniqi, profesor universiteti, me thonë që beteja Kosovës, në betejën e Kosovës nuk kanë marrë pjesë dy familjet më të mëdha shqiptare, Thopiajt edhe Balshit, që s'është e vërtetë kjo. Mas fare, Thopiajt nuk kanë mund me marrë pjesë për arsye se Karl Thopia ka vdekur në vitin 1388, nërsa beteja Kosovës o zhvillu me 28 qershor të vitit 1389. S'ka mund të mund gripe e varet edhe me marrë pjesë. Po, vetëm zotë Jezirce, a po, mendoni që pra këto që po i theni, këto argumente dhe fakte historike do duhet që ti balafaqani qoftë në për konferenca shkencore apo edhe me publikimet e juaja, por edhe në debatet të ndryshme televizive në aspektin e shkencës së historisë. Kurse feja pra po, të mbetet tjetër çka? Të gjëzoni, këta e din që janë të mashtru, të rajnë, unë dyshoj, fakte nuk kam, se nuk këmë përnu të sigurim shtetë në urën. Fakte kam, se e ka një zorë ta, janë të shqitën. Do të thotë, këtu është u punu me dopsu karakterin kombëtar të shqiptarve. Sulmuohet Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Këtu ka qenë Arjan Islamniku, i cili deklaron se Gjergj Kastrioti Skënderbeu ka marrë pjesë një komplot kundër Sultan Bajazitit parë, edhe ka është largu edhe ka shku në Beograd të Brankovic të Ustreu. Po kjo këtort mërë për Prishtina, si vjen marë mërë dhe ej, pa di qëfar gabimi ka bo. Po. Veç të tham, Sultan Bajaziti është zonë në robë në betejnë Angorës, nga Timur Lengu, në vitin 1402. Po Gjergj Kastrioti ka linë me 6 majtë vitit 1405, qysh mori pjesë në komplet kënë Sultan Bajazitit të parë. Këto janë gabimje trashanike. Për mua naivi maj malë është me deklarun këtë një. Qëfar do bjebe kanë mi sulmu pasaj. Shefqet Krasniqi, sulmën nonën Terezë. Thot nona Terezë është ka kontribu, mirë pa e është katolike edhe thuja që kjo misionar i Zotit edhe e ka vendin mi disë gjenemit edhe ato thellë. Këto ju kanë nëzitur juve që të ndroni finë? Këto mu, për atërë më të numru, është mbu shkupa edhe lëvizja e deqanit, nuk ka linë drasisht. Bile për të thamë lëvizja e deqanit, për ka blera, rancia që ka edhe ka me pasë, se ka bëja realizu programin e saj, në dhëtë krasohet me lidhën shqiptarët prezent, jo që du mi hiperbolizu në gjarët, po me të vërtet ka karakter kombëtar. Pse mund të ketë karakter kombëtar, po, për diri sa, për shembul, për marim një thënje të një rilindasit të madhë shqiptar që është Vasopashko Droni, që li thotë feja shqiptarit të shqiptaria. Pra, bi, kështu është ndërtuar edhe identiteti jonë, kombëtar, pra në një bashkjetesë fetare të mirëfillt. Pra duke lënë anash fen, edhe duke pasi si ideal kombin. Në qofë se do të ndoheshin kështu në grupe, në grupacione, po i bjen që nuk është ideal kombi, por pra po i bjen në ratë të par feja. Shumë mirë e përmenë e Vasopashko Dronin, po a i ka qenë Vasopashko Droni, edhe qëllimin e ka pasë të kombi. Unë rastisht nuk i përmena këto eksponent të bashkësisë islame të Kosovës, që nuk e kanë në rëndë parë kombin edhe në favor të kombin me kontribu. Për këta unë shlimtarë të Turqia, trashëgimtarë e perandërisë Osmane, si mund tolerohet më mazlami për Izrenit me dalë me deklaru, po kjo është ma rrimëre, a janë një vesh, a o tur për ta, me dalë me thonë se flamuri kombëtar, flamuri është leckë, ka mund më, veç për e, ka mund më shpallë pavarësia edhe pa flamur, a ka mërë në shtetë që ka fitu pavarësin pa flamur. Po vetëm, a mendoni që për shambull me krimin e kësaj lidhje, po, mund të nëzitet përqarje dhe të ketë edhe ma shumë polarizim të shoqërisë? Jo. Sipse në qofë se do të ketë deklarata për shambull fyse ose gjuhë të urrejtjes nga ana hoxhallarëve, janë institucionet e cilat merren me to? Cili institucion? Ka zëma ti mu, cili institucion merren me to? A s'ka
që dole tash për manjë panove një pyte që do të më përgjegjë. Është presidentja, garantu se funksionimit të institucionet shtetënore në Republikën e Kosovës. A ju ka një zonin e erë, a ka ndëgju që i pari i bashkëtisë islamet Kosovës sulmon në njërë ma brutale historinë e kombit, historinë 600 mjeqare, po Albin Kurti, shkon edhe merë fjallin me rasën e 7 djetorit të egzistimit me drejtës Alauddin. E ngrit në im tërnavën edhe të edit qka ka bo. E ngrit në rangun e një dëshmori, një heroj, gjallë. Va në im tërnava vetëm me këtë deklarat që është shliru se perëndria otomane e trojeve shqiptare kë me pas shtetë, me pas prokurori, kë është parpa grillave, kë do të më konë burgë. Se me më huën gjakun e delë dhe 600 vjeqarë, për kjo më rritur bre, tjetër, kjo njeri, për mu s'ka fija autoriteti, edhe masa e gjonë letë njëftohet në njërë detaje mbi vërmitarin e najmë të navës. Qka ka bo kjo? Kjo ka insistu me disa tjerë e klerik, të Komisioni për Verifikimin e Veteranëve të Luftës, para Gim Qekut, ka gënyu, ka rajt, se në kuadrë bashkësisë islamet Kosovës, gjatë luftës ka egzistu një shtabi i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Këtë e demantuan Recep Boja, ish kryetari bashkësisë islamet Kosovës, gjatë vitëm 1998-99. Këtë të në kohën time, sa kam qenë unë, nuk ka egzistu shtabi i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Tjetër, me 15 qëshorë këti viti, kjo njeri deklaran në mjetet e informimit nëmën të miftivët paracitit nëmën të miftivët të Republikës Kosovës. A din që Republika Kosovës nuk o shtet fetar, o shtet laik nuk o Afganistan, ka jep dhej për mu kjo puq, kjo shkelje kushtetutës, pse hesh presidentja, pse hesh kryeministri, pse hesh prokuroria, kuptoj pra këto indignata të juaj, atë cilat janë grumbulluar pra me kalimin e kohës dhe... Do kanë dikur zonë. Por, qëfar mendoni që do të arini me krimin e kësaj lidhje? Me krimin e Lëvizjes e Deçanit. Kjo vlenë për ata shqiptarë që i kanë 18 vjetë e përpijet, edhe që në për damartje e këtyre vlezëve tanë, rrjedh ende gjak shqiptarë, gjaku i kohës që i ka rrjedh edhe gjak ka sigur të Skënderbeut, jo gjaku i neotomanve. Gjaku shqiptarëve do duhet të ishte pra... Po, sa mërmeni. Mori këthy në besimin tonë. Duke mos qenë as musliman, as katolik, pra fenë, ta mbojmë personalisht atos si diçka hynore të brendshme të secilit njeri, ndërka që kombi tjetë kombë, ashtu si që ka thëmë prava së pashko droni. Po, na jemi me forsu kombi, një me dopsu. Kombi nuk forsohet me neotomanizm, me ishë ndru të ardanë. Po, as duke kryuar levizjet e tila për konvertim të fesë. Unë të kuptoj, ki obligim me bo pyjtje, unë e respektoj. Falenderoj që ma këni dhonë mundësien, mirë, për në dëgjë edhe një bojnë dy, tri s'ka bas, për hatër tanë asë themin, asë kërkojtë. Klerikët e bashkësisë islamet Kosovës janë disa persona të cilët sulmojnë njërën ma brutale, ma të poshtër, sulmojnë blerat komtare, sulmojnë edhe gjesh kasriotina, kryetrimin e shqiptarisë, mbi 1200 libra, janë shkru për jetën dhe vëmëtajin e gjesh ka sotin nga të ujtë. Po të bëjtë nështë në kjo dhe tash, edhe më herët. Këtë replika në mënyrë shkencore që të shkruani libra ju edhe historianet të tjerë, të bëhet nështë ndo një konferencë tjetër. Në momentin kur botar pra ka pasur përpjekje që të bëj bashk fen islame dhe fen katolike, pra si një fet të përbashkët, ne në shtetin ton me kaq numër të banorve, me pra një imazh të mirë të identifikimit dhe të bashkëtesës fetare, pra
dalin në media dhe të bëhen publike, pra konvertimet të feve ose krimi i këtyre lëvizjeve me qëllimet e tila. Unë nuk di thave, bota ka tentuar me na bashku islamin me... Po, ka pasur përpjekje, madje dhe konferenca, por që nuk janë pajtuar. Kush janë ata që kanë tentuar? Është globale, pra. Dhe gjë. Nuk po e them prej vetit, pra janë informacione që gjindën dhe në internet. Popullë shqiptar, do të dhëtë edhe dardanët, ojzojnë, as gjatë për bashkët, nuk ka me pushtuosit do të manë. Ta kanë imponu me dhunë, po javap një rast, qysh e u imponu religioni islam. Duke e po rolin faktori shqiptar, që ka dominu nga drishullin balkanik, për nga numri i banorve i popullësis, na kemi mund mu krasu edhe me francesë edhe me anglesë. Si është historiografia shqiptare, pra? Si shkruhet në për libra? Si mësojnë fëmijët tonë? Kjo është ndoshta më e rëndësishme se sa deklaratat e klerikëve fetar. Si shkruhet në historinë e popullit shqiptar? Pas vdekjes Skënderbeut, të ndotë, ka vazhduar rezistenca dhe me Lek Dugagjini dhe me disa tjerë, po me ramin e Shkodës me 1478, faktikisht de facto edhe de jure trojet shqiptare u fotën në sundimin e imperatorisë otomane. E, tashtë, duhet me dopsu faktorin shqiptarë në premjet islamizimit. Në gadishën balkanik, në gjitha sanxhaqet shqiptare, sanxhaqet e popujve sërbëve, bulgarëve, grekëve, e të tjerëve, ka qenë një lloj takse që është dashur me pagu mbrana vitit, ajo është gjizja. Te këto sanxhaqet popujve tjerë balkanik, është pagu deri në 70 akçe mbrana një viti. Te shqiptarët, sot a mërmenja që është pagu, 700 akçe. Dhe të herë. Kjo ka qenë forme e përkapjes, imponimit. Nuk kanë mujtë me përbalu, edhe janë këthyën në religionin e krishterë, me vite, me dekada, është këthy vetëm një zoti shtëpis, tjetë antarë familjes tinza, e kanë respektu religionin e tyne, mirë po me kalimin e kohës edhe depërtoj edhe në fshatat më të larta. Qërshë e mëllon janë prej Zersit. Në fshatin tem, që është i vjetër, mbi 1500 vite, kanë ekzistu 4 kisha, katolike. Në Ferizaj ishë dokumenti që një Zers, bashkëshatarët e me kanë pakëzu fëmin në kishë dhe para 150 vjetë. Na kur gjosimi të bëmë, na jemi të rikëthyën në atë religionin që na ka taku. Jo, në thash nëse rikëthemi duhet me qenë pagan. Jo, kjo nuk i kontribuan. Se? Këta, i ditë kanë qenë ashtu. Se kur gjohë diqka nuk ka interesante që ka ndodhë me popële qiptarë në kohën e paganizmit. Sukurse me popële tjerë. Disa kanë besun djelë, dikush ka besun ljumë. Mirë po. Nësë është origina e po, jo, besimit. Betimi është e katolikët. Se kisha e parë është ujtë katolike. Nga fjalla katolikos që të thotë i përgjithshëm, universal. Gjdo njeni mundet mu bo antari kësoj kishe në gjofse e respektojnë pakëzimin. A keni lexu personalisht Biblën dhe Kur'anin? Unë një pëtëm, e këmë thonë edhe nda emisioni. Kur'anin një 50 faqe e këmë lexu, para 35-6 vjetë. Po nuk këmë hupë kohë ma tepe, se bashkë kur gjo s'ka. Kur gjo... Se qëfar dalimi po, ka prej Biblës për shambull? Jo unë që e thamë, po si cili, kush ka lexu Kur'an, a përmenet kënë qashtja komtare. Për popujt e lindjes, arab, ka blerë, se në premjet religionit tyre, ata edhe kanë kryu kombin e të blerë. Jo, është veçkenca, pra është, ka shumë gjëra dhe dhja, janë fej abrahamike, pra janë fej qjelore, si kurse feja e krishtera, ashtu edhe na, feja islam. Na, edhe njërë pëtëm, gjotë për bashkë, ne arab nuk jemi, as me tush. Me arab jo, s'po flasim për kombe, po flasim për fe. Shka unë me respektu një religion që ma ka imponu, i ka masakru të partë e me. Po edhe feja krishtere pra është ardhë në trojët shqiptare. Feja krishtere ka depërtu nga veçlija. Prej veçlija. S'është me rëndësi. Jo, është me rëndësi shumë,
qysh u prap krishterizmi dhe qysh u prap islamizmi. Ndryshe është me ta e kokën vllaut, fëmijët, ndryshe është me depërtu nga mosa gjërë, do të nga populli. Janë fe abramike. Nuk u imponu krishterizmi me dhunë. Me dalime pra jo shumë të mëdha dhe me një bazë me mësime me dije të Zotit, pra siç e thon edhe ekspertët e tjerë, të cilat janë pothuajse njësoj, por pastaj janë bërë edhe interpretime të ndryshme që shpesh edhe kanë deviju pra nga ajo se çfarë është shkruar dhe çfarë është interpretuar. Dëgjojmë. Po, jemi në fund të emisionit dhe ta përmbyllim, po. Se ndoshta edhe me arsye i ke bërë këtë pyetje, po tash un pse u ktheva? Para përsëri i tregova arsyet me 26 janar. Un kam deklaruar haptas. Nëse edhe Naim Ternova, Shefqet Krasniqi, Mazla Mazlami, edhe eksponent antikomtar, janë musliman, unë haptas ka me praktisë këtë religion. Edhe me 9 maj, këti vitin, ditën kër i kom bërë 70 vjetë, dita është edhe nga nimit mbi fashizmin, unë jam pakzu. E kom pranu zërtarisht religionin, jam rikthy në atë religionin tonë. Edhe, unë e kom pravu zdike, a je pakzua, jo? Jo, unë e kam fentime që ku kam lindur ashto dhe do të ambojnë. Mirë, ki mu pakzua dhe ti moj e men. Jo, jo, qash letësi kom dëgju, kam prietu. Jam shumë e lumë tërë me fejtë që e kam. E drejta juj, mirë po na. Në qovë se dojmë egzistu si kom, kjo nuk është talja, në qovë se dojmë egzistu si kom, na jetojmë në Evropë, nuk jetojmë asë në Azijë, asë në Afrikë, na vetëm me kulturë europrendimore si shqiptarë, me ufot edhe në gjirin e kombeve të krishtera. Muj me full shqip mi tonë edhe në milenjumin e tretë. Kjo nuk ka pasur ndonjë rol të madhë, pra si që thashe dhe më herët. Kush pra, nuk ka pas? Feja e shqiptarëve të Kosovës, pra kur kanë qenë momentet vendimtare për të, pra nuk është marë për bazë se qëfar feje jemi. Pra NATO-ja, shtetet perëndimore, shtetet bashkuarat e Amerikës, gjitha kanë intervenu në Kosovë, pa marë para sy shpejt. Dhe në qofë se do të donim të egzistonim si komb, do duhet të kthemi të krilindasit, pra feja e shqiptarit të shqiptaria. Dhe gjo, si është e mundën, 600 vjetë, që aqë përëndëri e lumëtën, e afërt me ne, 600 vjetë na i mohoj gjuhën tonë amtare, me 1779, Sultan Abdul Hamiti i parë, me ferman, me leqë e ka ndëllu përdërimin e gjuhën Shqipe. Për të pajtohem, tjeta, për këtë pjesë pajtohem. 3.000 shkolla. Se nuk e njohë, pra Vatikani e ndë pavarësi në Kosovës. Dhe vështë edhe njerë, 3.000 shkolla, kanë egzistu në trojet shqiptare, ka egzistu shkolla turke, greke, slave, vlahe, nuk kanë egzistu asë një shkollë shqipe, a në dashti neve, perandëria otomane, paparsin janë johë Sërbis me 1878, Molizi, Bulgaris, ne që Bulgaria o ka qenë shtetë autonom, në atë Rumanis, aq keqë u sjellë me ne, sa që është për mua, dëshprek, për mua është turp, ma me insistu me majtë religionin islam. Është, për mua, unë është kam drejtë. Në aspektin historik, gjithë pushtusit tam kanë qenë të njëjtë, pra dikush ka qenë dështë ma agresiv, dikush jo aqë shumë, por kanë qenë pushtus, pa marë parasysh fes, pa marë parasysh fes. Dakord me ty jënë. Për fund, pra pse mendoni që Vatikani nuk po e një pavarësinë? Unë nuk e di se pjesa dërmuese po thotë se Shefqet Krasniqi edhe këta 90% musliman. Po hajt. Kështu jemi. Po një patëm tishmi të krishterë, pas kish me pas zajednic, edhe trojet shqiptare nuk do të ekzistojnë, nuk do të ishin coptu. Ti je bindur se Perandoria Otomane ka pas për krahin e fuqive të NATO në 1999 në Kosovë. Urna? Pse intervenoi NATO në Kosovë? E pse intervenoi NATO? Po. Për hatër kujt? Për hatër kujt? Që unë po të kalzoj edhe këta, unë në qofse ka ku. Po. Nënës Tereza e keni zonën. Po. Për shkak të nënës Tereza. Nëna Tereza ka qenë së bashku me Ibrahim Rugovën. Kontakt me edhe janë taku me presidentin Bill Clinton. Po e ka posë shmimi në berë, ka posë autoritet, femna ma autoritative në botë. I dhe zëtë një president, po e prezentoj presidentin e popullit tim, edhe timin, Ibrahim Rëgovën. Keni obligim,
që me ndimu me zhvillu demokracinë edhe me zhvillu këtë popull. Presidenti Bill Clinton, pas vdekjes së nënës Therese, shkon në Kalkuta, gjunizohet, edhe i thot nëna Therese, thot e kryta obligimin tem. Nën thot, nuk ka arë për hatër të kërkujt, për hatër të nënës Therese, edhe për hatër të gjakut që është dhejnë. Jo për hatër të shëftet Krasnijit, edhe të najmë të nëvës. Faleminderit që ishit pjesë e këti podcast. Unë të faleminderit shumë, ndërsa ka herë kemi pas edhe... Jo, jo. Po besoj që sot e normale ka qenë. Sigurisht, në mënyrë profesionale. Faleminderit shumë.